can fly. Nëse bën babait një super dhuratë për ditëlindje, çudit stresi me deklaratën e tij për bashën. Në ditën e punëtorëve me 1 maj ka festën edhe familja e Lojzit. Babai reperit Bashkimi feston ditëlindjen. Në këtë 1 maj reperi është kujdesur që prindit i bëjë një super dhuratë që mos ta harrojë kurrë. Është pikërisht dhuratë një makinë re llojit Mercedes që ka qenë zgjedhja e Gjecit. Babai Lojzit është relativisht i tërhequr nga jeta publike, por i angazhuar në menaxhimin e bizneseve të djalit të tij. Ai është bërë personazh për mediat pas plagosjes së reperit në Prishtinë, me që rast kishte folur gjëre gjatë si rrallë herë për rastin, duke dashur edhe që të sheshonte për plasjet në atë kohë. Ai mësohet që në rininë e Lojzit i ka qëndruar afër atij, ku ka menaxhuar lokalin e tij në plazh në Durrës, ndërkohë që tashmë kujdeset edhe për lokalin më të ri Zinës. Ndërkaq Lojzi është i apasionuar pas makinave, pasi në koleksionin e tij ka një sër makinash të kohës së fundit dhe këtë janë ka plotësuar edhe babait e tij. Ndërkaq nga ana tjetër stresi vazhdon të jetë i revoltuar me demokratët që kërkojnë ndërheqjen e Bashës. Ai thotë se kemi amanet nga Berisha dhe duhet ta çojë deri në fund misionin e tij. Edhe pas humbjes të 25 prillit, ka mjaft figura që kanë kërkuar ndërheqjen e kreut të PD-s, por edhe mjaft që kanë kërkuar që ai të qëndrojë, ja që ka shkruar distresi në Instagram. Për të gjithë ju demokratët që doni ndërheqjen e Zotit Lulzim Basha, ta harroni ndyrësira plera, Partia Demokratike Shqipërisë është shtëpia jonë, jeni mbledhur disa buburreca bla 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 kot. Ne nuk dorëzdojmë nga kauza jone, kemi amanet nga Sali Berisha dhe ta shojmë deri në fund, ka shkruar reperi i cili ka vazhduar edhe në faqen e tij në Facebook. Lulzim Basha, Partia Demokratike është shtëpia jonë, ne jemi mësuar të jemi bashkë në çdo sfidë, në çdo betejë, pra ne jemi bashkë në të mirë me të keqë, a duhet të braktisim njerëzit tanë, deri t'i ishit të gjithë rama ik, rama kështu, rama ashtu. Tani që fitoj me vota të vjedhura, vetëm se sa s'po ja lani këmbët si gratë në kohën e Turqisë. Pra plasni, Basha do rri, përfundon stresi i cili ka përkrahur Bashën që është përkrahur nga ana tjetër edhe nga humoristi i njohur Julian Deda. Ai ka ironizuar të gjithë shqiptarët duke shkruar i lumshin duart atyre që e votuan, i lumshin të dyja duart atyre që votuan ndryshimin. Kush nuk votoi do pendohet që nuk u bë pjesë e historisë. Ndërkaq 3 ditë më parë i shkroi se do zgjedhje i vori në qafë mafë dhe Lulzim Basha nuk pati faje. Ja që më shkruan të Partia Demokratike të natosur është partia më re që po përgatitet të dalë me votën. Partia është e mirë vetëm kur jemi ne brenda saj. Respekte për çdo kënd që punoi dhe mbështeti Partinë Demokratike në këtë fushatë as pak normale. Respekt për punën dhe për kushtimin që keni treguar në këtë betejë me djallin. Hiena, gangsterët dhe hajdutët që kishin përball nuk e merituan gjashmërinë tuaj në këtë proces. Kokën lartë shuna dhe goca jeni më të mirët. Përfundon Juli.